Në vijim të mega operacionit kombëtar policor të koduar territori pastru, evidentua dhe u godit një tjetër rast i kultivimit të bimeve narkotike në Velipoj. Shërbimet e stacionit të policisë në Velipoj në bashkëpunim edhe me drejtorinë vendore të policisë në Shkodër dhe komisariatin e Shkodrës në fshatin Rjoll, në vendin e quajtur Maja e Zezë, gjetën dhe asgjësuan 24.759 bimë kanabisi. Si rezultati hetimeve dhe veprimeve profesionale policore, u identifikuan dhe u shpallën në kërkim autorët e dyshuar tre vëllezërit me iniciale MN 30 vjeç, PN 36 vjeç dhe LN 32 vjeç, të tre banues në fshatin Rjoll. Gjithashtu referuan materialet në prokurori ku nisi procedimin e gjendjes lirë për shtetësit me iniciale TSH 61 vjeç dhe PM 61 vjeç, të dy banues në Velipoj, punonjës të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike për veprën penale shpërdorimit detyres, pasi dyshohet se nuk kanë konstatuar lidhjen e paligjshme të energjisë elektrike që ishte krijuar për këtë veprimtari kriminale. Vjen puna për identifikimin, kapjen dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të shtetasve të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale.